Jam shumë e lumtur si kemi fitu, unë kam bë edhe një gol, edhe shpreshoj si do fitom edhe ma shumë. Uroj se edhe kundër Kosovës edhe Andorës, do bëjmë dhe njete pareqitje edhe fitojmë. Jam shumë e lumtur me pareqitjen e skuadrës, pasi luajtim si një grup i vetëm dhe këtë e tregoi rezultati. Jam e kënaqur gjithashtu edhe me veten time që arrita të shënoj dy gola. Uroj që të shënoj sërish gola në ndeshjet e ardhshme me Kosovën dhe Andorën. Përndryshe, t'japim më të mirën në fush, gjithashtu me Kosovën dhe Andorën, siç morëm 3 pikë sot. Jam shumë e kënaqur me pareqitjen që bëm. Ishim shumë mirë gocat, edhe gjithashtu dhe unë. U më kënaqur isha veç sepse bëra një gol që kisha dëshirë që ta bëja në momente. Ky është një arritje shumë e madhe për ne. Ndeshja me Kosovën dhe Andorën shpresoj që të fitojmë, dhe të marrim pikët maksimale dhe shpresoj që të jemi njësoj vështirë në ndeshjen e sotme me Moldavinë dhe ndeshjet në vazhdim. Vë uroj të kontinuoj grupin e mirë që kemi.